Flora, të përshëndes. Ju përshëndet edhe unë. Është kënaqësi dhe unë e thashë ti asnjëherë nuk kursehesh, hynte ka ata njerëzit me shpirt të bukur dhe na sjell fakt edhe atje nga karantina pamje vërtet të mrekullueshme. Po bëjmë një lloj pakti, Flora. E trajtojmë në fund këtë pjesën, por do doja që të ishim pak tek lajmi i ditës. Na ke ndjekur, besoj ke patur një intervistë ministër, ke ndjekur edhe paketën, përmendë turizmi, ti çfarë konstaton? Sapo i vihet në ndihmë turizmit në këto kohë të vështira? Atëherë, mendoj se le të themi që është pozitive që diçka po bëhet. Nuk e di, a më dëgjoni? Flora, jemi në rregull. Më dëgjoni? Po, jemi shumë mirë. Se unë nuk ju do të, por me gjitha të nëse jemi okej, okay, po flasë. Ndoj, ndje mbrëm, edhe Ministrin Ahmetaj, sidomos, kur detajojt gjithë pjesën e paketës nëmër 2, ku si që u folë, do futet edhe pjesa e turizmit. Dhe jo vetëm pjesa e turizmit si industri ku presupozohet që t'jem bizneset e mëdha të turizmit, pra hotelet, tur operatorat e mëdhenj, por edhe agjensit turistike që janë ose që operojnë në formën e biznesit të vogël, dhe ishte në fakt linte shumë për të dëshiruar, le të themi, madje po që se do t'a thoja me fjalet e mia, mua më duk një cinizëm i madhë, sepse 20.000 lekë të reja ose 400.000 lekë të vjetra, për një periudhë 3 mujore, një biznesi të vogël, ose një individi, i cili, le themi që me këtë shumë do duhet përballoj shpenzimet 3 mujore, ku nuk u kuptua shumë mirë nëse ishin të përfshira edhe sigurimet shoqërore apo jo, është në dorë të subjektit, Flora. Do me thënë, nëse ti do të të paguash e paguan, nëse s'do është zgjedhja jote i hanë ato paradhës të njifet në pra figuruar në letra. Është më vonë, kështu të pak të në sqarua, jo të gjitha gjërat ishin të qarta, po le të themi që shumica e gjërave ishin të qarta. Kjo është diçka, po ta krahasosh me asgjën. Pra, një shumë prej 20.000 lekësh të reja, për një periudhë 3 mujore që i bia forsisht rreth 130.000 lekë të vjetra në muaj, shpenzime mujore për një individ ose për një biznes i cili ka ndërprer aktivitetin e tij, unë mendoj se kjo është realisht çesharake. Sidomos krahasuar me pagën e luftës prej 26.000 lekësh të reja që është gjithsesi mujore dhe le të themi që mund përballoj një pjesë të mirë të shpenzimeve jetike, pra nuk po flasim më për gjitha kërkesat që një familje ka në një kohë normale, por kjo ishte vërtet e pamjaftueshme. Çfarë ti shikon për turizëm? Unë lexova një lajm dhe nuk më erdhi mirë nga Greqia, pavarësisht se shtetëri histori, mënyra se si ata i përballojnë krizën, po aty thoshte që një ndër dy hotele mund të mbyllet në Greqi si pasojë e krizës. Ti çfarë shikon në sektorin tonë, duke qenë se e njeh mjaft mirë, çfarë do të ndodhë nga kjo situatë e cila është e panjohur ose çfarë ke konstatuar deri më tani? Pikërisht pra këtu qëndron e keqja. Shiko tani. Ideja është kjo, turizmi nuk po diskuton vetëm këto 2 ose 3 muaj që do të bëj pushim për shkak të mos lëvizjeve, për shkak të karantinës. Pasojat e turizmit do të ndihen më vonë. U fol, nuk është vendosur ende, po është folur spaku që linjat ajrore nuk do të fillojnë deri në fund të shtatorit. Pra, për një periudhë 6 mujore nuk do të ketë lëvizje nga ajri. Edhe linjat tokësore dhe detare nuk do të lëvizin dot masivisht me autobus ose me mjete detare në mënyrë, le të themi, masive, sepse nga gjithë informacionet që po merrnim dje, Spanja për shembull që është një prej vendeve më të goditura, por edhe është vendi i dytë më i vizituar në botë pas Francës, do të ndërmarrë një plan që edhe sikur të fillojë sezoni veror turistik, ai do të jetë mjaft i reduktuar me distancat e ruajtura në tokë, në det, në hapësirat hoteliere, në resorte turistike, pra që do të thotë nuk mund të shpresohet një fluks masiv i cili do të sjellë të ardhurat e munguara të këtyre 3 muajve ose edhe të gjithë periudhës 2020-s. Është qartë në fakt, dhe ne i kemi kthyer sy tek turistët e huaj, sepse paketat janë ato që ndoshta ushqejnë edhe me para të gjithë pra sektorin, por pra ka diçka që mund bëhet në këtë periudhë që do të thotë si mund stimulohet ose kam lexuar ose kam parë një nisë me cila ka të bëjë pra me tek produktet që ne
që ne konsumojmë, që duhet të jenë produkte shqiptare. Sigurisht kjo është Po. çështje qasjes, sepse pastaj nuk mund të vëmë për kufizime drastike, por mund të nxitet dhe e ndihmon. Dhe kush është Flora biznesi që do të lulëzonte në këtë periudhë të vitit? Të bujtina, të kush do të lulëzonte? Herë, me qenë të thej që rrjetet sociale edhe profilet tona ku ne hedhim vazhdimisht jo vetëm aktivitetin e përditshëm të karantinës, por edhe mendime ose sugjerime, le të themi opinionet tona se si mund zgjidhet kjo situatë, ose le të themi se si mund zgjidhet pjesërisht, sepse në mënyrë totale është e pamundur. Bashkëveprimi e para, që është edhe më kryesorja, bashkëveprimi midis të gjitha llojeve të bizneseve që do të fillojnë spari, pra unë personalisht mendoj që lëvizet e para pas mbarimit karantinës do të jenë drejt bujtinave, drejt subjekteve me hapësira natyrore, edhe hoteleve të bregdetit, pse jo, sepse sigurisht gjitha ato ta mundsojnë, le të themi, një lëvizje në natyrë ose ruajtjen e distancave, çka do të jetë edhe kushti kryesor pas mbarimit karantinës. Pjesa tjetër, pra bujtinat, shtëpitë pritëse, destinacionet natyrore, njësitë që janë të gjitha në natyrë, mendoj se janë, le të themi, mënyra më e mirë për ta nisur ose për ta rinisur sezonin turistik, i cili pastaj detyrimisht do duhet të rivijoj me detin, edhe me gjithë pjesën, jo vetëm bregdetare, por edhe, le të themi, pjesën e resorteve në natyrë që janë të vendosur edhe në pjesë të tjera të qyteteve, pra jashtë qyteteve kryesisht, dhe kjo do të jetë mënyra më e mirë edhe për ta ruajtur, le të themi, distancën që të mos rrezikojmë një rikthim të smundjes, por edhe për të marrë pak veten ekonomia. Pjesa tjetër pastaj, buqësia e cila nuk ka ndaluar së prodhuari, do të thotë, për fat mirë, sektori i buqësisë është një prej sektoreve që nuk është prekur aq sa të dëmtohet, por ka vazhduar punën rregullisht dhe produktet shqiptare mund të jenë ato që do të, le të themi, do të mbushin tregun, jo vetëm tregun turistik, por edhe tregun e përditshëm, sepse ka për qenë e vështirë që në një kohë ende karantine, siç jemi, të vendosen ose të vinë furnizime normale të ushqimit të përditshëm, të fruta perimeve, të cilat një pjesë të mirë zakonisht për fat keq i sjellim edhe nga vendet e rajonit. Megjithatë, ishte një dukuri shumë pozitive fakti që vendet ndryshme të rajonit, Kosova, Maqedonia, Shqipëria, arritën një marrëveshje për të shkëmbyer mallrat bujqësore ose tregtare, le të themi industrinë ushqimore, në mënyrë që të mos krijoheshin le të themi probleme si ato që ndodhin me perimet e mizeqes ose siç mund të ndodhin me nesër me patatet e kuksit apo me mollët e korçës. Nëse shkëmbehet në këtë mënyrë, kjo mund të ishte një ide shumë e mirë edhe për agjencitë turistike që të shkëmbejnë paketat me syre, që do të thotë nëse në sezonin veror, gjithë bregdeti i Ballkanit Perëndimor, duke filluar që nga Kroacia deri poshtë, do të bëjë secili luftën e tij për të hithur sa më shumë turist me rrugë tokësore. Pra, nga gjithë pjesa e brendshme e Ballkanit, ku sigurisht bën pjesë edhe Shqipëria, sepse jo pak shqiptar shkojnë jashtë dhe ju e dini shumë mirë këtë gjë. Unë mendoj se kjo mund të bëhet në formën e një bashkëpunimi shumë të mirë në mënyrë të tillë që për shembull agjencitë serbe, bullgare, rumune, maqedonase dhe gjithë pjesa e Ballkanit Brendshëm mund të operojë shumë bukur. Kosova pa diskutim dhe nuk ka nevojë fare që ta përmendim sepse turizmi i shqiptarëve të Kosovës është, le të themi, pjesa jonë e konsoliduar ende. Dhe me një të shkëmbimit të paketave turistike, shumë bukur ata mund të vinë verës te ne. Dhe pastaj në periudhën e vjeshtës apo të dimrit mund të shkëmbehen paketa të tilla sepse njerëzit do duan të ikin dhe në dimër, pra të bëjnë paketa dimrore, të bëjnë ski, të bëjnë pushime dimrore me borë. Interesante mënyra se si ti e shën, fakt është vërtet interesante dhe duket se sjell pra zhvillim dhe unuroj që të jetë kështu. Tani Flora, se un pak minuta kam në dispozicion për shkak të agjendës të ditës sot me cila ka qenë ngjeshur dhe ti na ke ndjekur. Më thuaj pak si po i kalon këtë ditë përveç faktit që ne të ndjekim në rrjetet sociale dhe je mjaft aktive, sjell mjaft emocione pozitive dhe unë e them këtë pa doreza fare, po ti po bën një marketing shumë të mirë të çdo detaj. I qoftë nga jugut ku ti je vendosur dhe që e ke këtë fat, e deri te këshillat e tua. Pra çfarë po ndodh me ty nga një njerëz që e shihnim në çdo skaj të
Shqipërisë, e ke sjellë Shqipërinë në pëllëm të dorës, tashmë je fokusuar me ato gjërat e vogla, po mjaft interesante. Shumë e vërtet. Shiko, është pak e vështirë për një familje si ne që është mësuar të udhëtoj, që të qëndroj, le të themi, në një vend, pra mbyllur praktikisht. Megjithatë, ne nuk jemi mbyllur këtu, se jemi goxha hapur. Hapësira është e madhe dhe unë tani nuk po e lëviz kamerën që t'ju a tregoj, sepse mendoj se e keni parë vetë nëpërmjet rrjeteve sociale, që ne jemi munduar që çdo ditë që le të themi që kemi kaluar në fshat përgjatë gjithë këtij muaji të jetë ndryshme, të përfshijë një aktivitet, i kemi vënë fëmijët të punojnë tokën, të mbjellin, të korrin, të ndihmojnë gjyshërit në punët e përditshme të bujqësisë. Kemi bërë shëtitje në pyll, në det, në lum. Pra jemi përpjekur që le të themi ta mbushim kohën me aktivitet pa që nevoja që të na kaploj mërzia. Dhe deri tani mendoj se ja kemi dalë më së miri, por mos harrojmë që një pjesë e rëndësishme e gjithë kësaj pjese të karantinës janë edhe mësimet, është shkolla, pra që na zë jo pak kohë gjatë gjithë ditës, dhe duke qenë se jo të gjitha mjetet teknologjike i kemi në fshat me vete, është pak e vështirë që të ndjekim ritmin, por deri tani ja kemi dalë. Kështu që le të themi që koha kalon mes punëve të bujqësisë, mes gatimeve të fshatit, mes kënaqësisë, mes piknikut. Edhe jemi përpjekur që unë të kam parë ndryshe, i ke bërë reklam trahanas. I ke bërë reklam petullave që smungojnë, pra janë tradicionale. Tani se do parë edhe kështu, nuk shihet vetëm çfarë konsumohet, po mënyra se si ti e përshkruan, edhe kjo është një joshje për ata që i preferojnë. Reçeli vendas në Mosgaboj, se zita e ti, po kam parë aq shumë gjëra dhe aq shumë aktive jesa, po kafen në pavarësisht se është tradicionale e kemi trashëguar nga turqit, besoj edhe ajo të shoqëron. E po se vija fare, se vija fare diskutim dhe xhezvja është tipike, është xhezve Flora. Gjithashim edhe me qenë se do duhet prisnim kryeministrin që ishte në lidhje direkte, përfituam nga rasti për të pirë kafen, le të themi e pim pak me vonesë sot, me qenë se ishim edhe për të bërë lidhje bashkë. Shiko, ne jemi përpjekur ta reklamojmë fshatin gjithmonë dhe jo vetëm sot dhe jo vetëm në këtë periudhë ku the karantinë le të themi, por e kemi bërë këtë gjë vazhdimisht në vite për të treguar se ata që munden, mund të rikthehen fshatit sepse është vërtet le të themi ajo lidhja e fortë me qytetin edhe ku qyteti mund të ushqehet shëndetshëm pa qenë nevoja që patjetër të konsumoj produktet industriale ose ushqimore të konsumit masiv. Kështu që në qoftë se ne fillojmë dhe duam pak më shumë fshatin, edhe i rikthehemi aty ku është e mundur, edhe qyteti vetë do shkojë shumë mirë. Tani na filloi dhe shiu, sepse sot është edhe dita e plakave. Jo, nuk më priu, nuk pata fat, Flora, që të kem atë pamjen e mrekullueshme me lulet e qershisë që ty të karakterizon dhe që ne i kemi parë, por megjithatë ke sjell energji pozitive, unë të falenderoj shumë, do të kërkoj ndjesë në fakt dhe që ke pritur është për shkak të programacionit. Temperaturat janë të ulta, ka thënë Adyla Bani një ditë më parë. Kështu që uret mos kem bërë një dëm edhe në këtë drejtim. Me gjitha të shiu është bereqet, kështu që le themi që këtu në fshat me zi po e prisnim shiun, sepse na duhet për mbjelljet e reja. Faleminderit Flora, jemi pritur gjithmonë. Faleminderit për sugjerimet, por edhe për impulsin, edhe për gjitha emocionet pozitive që ti sjell. Unë doja ta mbyllja kështu në fakt live-in sot dhe ja kam arritur. Faleminderit. Faleminderit.